me të gjithëve, jam unë, Mihush I Miki. Më thuaj, a do të bësh pjesë edhe ti në klubin tim? Mirë, në rregull, shkojmë. Se për pak harrova fare, që klubi ynë të na shfaqet, ne duhet të themi fjalët magjike. Miska, Moska, Mihushi, Miki. Thuaj edhe ti me mua. Miska, Moska, Mihushi, Miki. The Mickey Mouse Clubhouse. Come inside, it's fun inside. It's the Mickey Mouse Clubhouse. The Johnny Emrat, Donald, Yamkto, Daisy, Kato, Goofy, Kato, Pluto, Minnie, Mickey. Everyone, Kato, Yam. It's the Mickey Mouse Clubhouse. Come inside, it's fun inside. Klubi I Mihushit Miki.